Po unë s'ta qesi si ti fare që po më thu mirë. A kupton? Se gjykatësi ti di kush ka qenë, e kone ka mbrojtë sëm. Po sa, pas luajnë me familjarët të saj. Po kur dali jashtë ja tregoj. A kupton se unë e di shumë për ju, o ti po s'foli. Më fal, u u u ka dale. Po unë s'foli sa di për këta. Qaq. Qa the gjykatësi? Ti, ti, kur gjë stashiq? Ti shajsh serbisht. Qa the gjykatësi? Kur gjë stashiq? Vetë gjykatësi qa the? Qa e përmene gjykatësin edhe Serbin? Kosova gjykatësi. Qa e po. përmene gjykatësin edhe Serbin, ka lëzëm ti mu. Tung, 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 Gjykatësin Vesel Rusën, qka e përmene edhe Serbin, qka e përmene? Po, the gjykatësi, për babin teme, po të fjallin. E përmenda emrin? A e përmenda emrin? A e përmenda emrin? A e përmenda emrin? E po të fjallin për babin tem. Bye bye, bye bye, bye bye. Po të fjallin, bye bye, bye. Ti je paftyr, ti je rrence, ti je mashtruese, ti je mashtruese, ti je rrence, ti je rrence, ti je rrence, ti je ti je rrence. Çaq. Oh, kundër kundër besimit tem islam, edhe që falna dy xhumaje kundër meje.